çmimet e naftës kanë shënuar një ulje të fortë gjatë ditës së sotme në tregun vendas për herë të parë gjatë këtij viti. Në pikat e shitjes me pakicë, një litër nafte shitet me 174 lek nga 184 lek më parë dhe benzina me 176 lek nga 185 lek më parë. Aktorët e tregut e kishin paralajmëruar rënjën e çmimeve pasi rezervat e blera më shtrenjtë në maj të mbaronin. Në bursat ndërkombëtare nafta zbriti të premten në 46 dollar për fuqi. Si rrjedhje e shqetësimeve për ekonominë kineze, konsumatori më i madh i naftës në botë. Në tregun vendas, pas rënjes në janar në 160 lek, nafta u rrit deri afër 180 lekëve, duke reflektuar me shpejtësi shtrëntimin e tij në bursa, forcimin e dollarit në tregun vendas dhe rritjen e taksës së qarkullimit. Në kaun tjetër, ulja e çmimeve në tregun vendas, teksa preku fundi në bursat ndërkombëtare ka qenë e vonuar.